Pas dërgimit në gjyq për aferën dhe masakrën e Gërdecit, deputetit Fatmir Mediu e dy familjarëve të tij i ka dalë një dosje tjetër për mashtrim tatimor nëpërmjet fshehjes së të ardhurave në bizneset që kanë, duke u shmangur detyrimeve fiskale. Një informacion nga Ministria e Financave ka bërë me dije për Pamfletin se biznesmeni Fatmir Mediu dhe dy fëmijët e tij, Even dhe Samela Mediu, janë futur në listën e të penalizuarve nga tatimet nëpërmjet mashtrimit me bilancet e 7 bizneseve që kanë në përnësi dhe ortakërime njëri tjetrin e me të afërt të tyre. Treshja Mediu i është shmangur detyrimeve në vlerën totale 660 milion lekë në 4 vitet e fundit, të cilat nuk i kanë derdhur në arkën e shtetit. Nuk i janë shmangur detyrimeve me forcë, por me fuqinë e pushtetit që kanë. Në adresë të Fatmir Mediu dhe dy fëmijëve të tij, kanë shkuar faturat e detyrimit, që të paraqiten në tatime për të përcaktuar afatet e shlyerjes. Në rast të kundërt, do penalizohen sipas ligjit tatimor, ku përfshihet edhe kallëzimi penal.